Detajet e reja janë bërë medije nga zhduke e mistershme e dy 46 vjeçarëve Leonard Theodori dhe Fatmir Sulovari, ndërko që jetimet vjoj në këtë ditë 20 zhduke së tyre. Policia e Tirandës, e cila ka kryer kontrole në ambiente të ndryshme me qëllim gjetjen e dy personave, ka sekuestruar një automjet të blinduar tip Jeep me targa greke BOO 995. Bëhet medije se automjeti u gjetë në një plantacion mandarinash në fshatin Nxar të bashkisë Konispol, zona nga ku dyshohet se mund të jenë ngroposur trupat e dy të zhdukurve. Një tjetër mjet i sekuestruar nga grupi i hetimit është një Ford Estrada tip Land Rover Discovery me targa greke, e cila lëvizën në Saran me fenelina si të policisë. Ndërsa mjeti Mercedes-Benz, i cili u përdor për rrëmbimin e dy personave, u identifikua nga kamerat e sigurisë në dalet të fshatit 6, ku mori drejtimin për në Nivic, aty dhe ku u gjetë një garazh pa drytë marrë me qira nga persona me banim në Sarand. Policia në bashkëpunim me FNSH ka ushtruar kontrole të shumta dhe këtë të mërkur pa asnjë rezultat. Leonard Theodori dhe Fatmir Sulovari u shpallën të zhdukur 20 ditë më parë, ku prerë të fundit të parë në një lokal në fshatin Çuk më datë 6 prill. Familjarët e dy 46 vjeçarëve dyshojnë se ata janë ekzekutuar dhe groposur në Konispol, ndoshta nga grupet rivale. Një rapist që pohetohet është ajo larëse e sapave, duke qenë se të dy ata janë persona gjërësisht të njohur të botës së krimit, të dënuar për drogë, armë, tentativë vrasje. Leonard Theodori ka qenë dënuar disa herë për moskallëzim krimi, vjedhje dhe mashtrim, ndërsa në vitin 1997 ai ka qenë dyshuar për masakrën e qafë gjashtës, ku vradhën më pas u dojq oficer i policisë Gjergj Mehmeti. Ndërsa Fatmir Sulovari, që njihet me emrin Fatmir Krasnishi, ka qenë dënuar për armëmbajtje palie dhe flagosje, ndërsa në vitin 2022 është arrestuar me disa doza kanabis në makinë.